Një boshnjak I kërkon autoriteteve të tij që të hetojnë presidentin e Serbisë Tomislav Nikoliç dhe zëvendës kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vuçiç për nxitjet e krimeve të rënda gjatë luftës në Bosnjë. Omer Isović, një ish ushtar I Bosnjës dhe Hercegovinës në Tuzla, I ka dërguar një kërkesë prokurorisë së shtetit për të kërkuar nisjen e hetimeve kundër dy zyrtarëve të lartë serb për nxitjet e krimeve të luftës ndaj banorëve jo serb të Bosnjës dhe Hercegovinës gjatë periudhës 92-95. Omer Isović është plagosur 3 herë dhe është invalid I luftës së Bosnjës. Sipas mediave në Sarajevo, të cilat citojnë kërkesën e tij, thuhet se ai ka kërkuar nga organi ndjekës që të hulumtojnë të gjitha materialet dhe dëshmitarët relevant dhe të shihen videomaterialet në media, të cilat e sjellin Nikoliçin dhe Vuçiçin në lidhje të drejtë për drejtë me krimet e supozuara. Bashkë ngjitur me letrën e tij, shtetasi Boshnjak ka ofruar dhe një videomaterial ku presidenti I Serbisë Tomislav Nikoliç pranon medaljen e dukës së çetnikëve në Rumani. Në xhirim shihet edhe se si Sheshel dhe Nikoliç inspektojnë pozicionet serbe të luftës mbi Sarajevën e rrethuar.